Paraditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Degës Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka dhënë një deklaratë për mediat në lidhje me projektin që pritet ta shndrojë portin në turistik. Ai ka shtruar disa pyetje duke i kërkuar sqarime kreut të qeverisë, i cili vetëm 2 ditë më parë publikoi në rrjetet sociale një video mbi këtë projekt. Pra, sikurse e pam, 2 ditë më parë kryeministri i vendit Zoti Rama hodhi për konsum mediatik maketin e ri të portit Durrësit. Përsëri dhe si gjithmonë pam një prezantim 3D. Por nisur nga rëndësia që ka porti Durrësit, si një port i rëndësishme strategjike, si një port me një trashëgimi mbi 100 vjeçare, ne si Parti Demokratike i kemi kërkuar dhe do të vazhdojmë të kërkojmë transparencë për disa problematika që janë shumë të ndjeshme. Së pari, qytetarët e Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë akoma nuk e dinë se mbi çfarë studimi po zhvendoset porti ekzistues. Ku do të shkojë ky port? Si do të shkojë? Kur do të shkojë? Dhe kush do të jenë kapacitetet, volumet e portit të ri? Së dyti, janë disa institucione europiane dhe ndërkombëtare që kanë financuar për ndërtimin e infrastrukturës portuale. Banka Europiane e Investimeve kanë financuar 17 milion euro për të ndërtuar terminalin e kontenierëve. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Banka Europiane e Investimeve kanë financuar 32 milion euro për terminalin e dragjeteve. Dhe Banka Botërore ka financuar 13 milion dollar për kalatën e përpunimit grurit. Kush do t'i pagojë këto kredi? Dhe për të qenë sinqertë, problemi financiar është problemi më i vogël. Problemi më i madh ka të bëjë me faktin që kryeministri i vendit Zoti Rama po çmonton lidhjet me institucionet europiane dhe po na monton lidhje me ato lindore. Pra kryeministri po na largon gjithmonë më shumë nga rruga drejt BE-s. Dhe së treti, çfarë do të bëhet me koncesionet që janë në këtë port? Janë kompani gjermane që kanë terminalin e kontenierëve dhe terminalin e dragjeteve, terminalin e mallrave rifugjo dhe terminalin e dragjeteve. Çfarë do të bëhet kur qeveria 2-3 vite më parë donte të dllabronte një nga këto koncesione, ambasadori gjerman erdhi në port? Çfarë do ndodhi? Apo përsëri qytetarët shqiptar do të pagojnë arbitraj pa përgjegjshmërinë e kryeministrit? Partia Demokratike nuk është kundër projekteve që zhvillojnë qytetin, ka sqaruar kryetari Degës Xhaferaj, duke shtuar se qytetarët kërkojnë përgjigje nga qeveria për këto problematika dhe duke i kërkuar drejtësisë së re të veprojë. Që të jemi të qartë, që të jemi katërcifrisht të qartë, ne si Parti Demokratike nuk jemi kundra projekteve që zhvillojnë qytetin. Vemi kundra iniciativa të tilla që bëhen pa studime, pa transparencë dhe pa kuadër ligjor. Deri tani kemi parë vetëm një maket që holli kryeministri, kemi parë një darg të ministrit Ahmetaj me arabët te një nga restorantet më të shtrenjtë restoranti i Nusretit dhe kemi parë se si është gllabruar kjo godinë këtu, që njihet si godina me xhama. Pas një kuadër ligjor, pas një vendim i është dhënë arabëve. Ne i kërkojmë qeverisë dhe do vazhdojmë të kërkojmë me insistim që të bëjë transparencën, i kërkojmë drejtësisë së re të fillojë të veprojë, duke filluar nga veprimi më i fundit. Mbi çkuadër ligjor është transferuar kjo pronë, ajo që njihet si godina me xhama. Pra duket qartë që porti i Durrësit po përdoret si lavatriçe e parave të ndotura të rilindjes. Po thonë se po përdoret si lavatriçe, zoti Xhaferaj, por ka fakte për këtë pjesë që duhet thënë më pak. Unë do të thoja që kur gjërat bëhen pa projekte, kur gjërat bëhen pa transparencë, kur gjërat bëhen pa ligj, në mënyrë të padiskutueshme, shkohet e lavatriçja. Dhe po ja u them këtu përpara këtij porti, që nuk do kemi port ri këtu. Do kemi vila nga ura Dajlanit e deri këtu dhe përpara do parkohen jahtat. Pra është thjesht një marrëdhënie biznesi. Nuk do ketë port, do ketë vila për biznes dhe në det do parkohen jahtet.